Pare se të filloj me videon, do juftoja të abonoshit në kanalin tonë Thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! derit! Këto orët i api urdhër, zjeni limoni dhe pini qdo mëngjes njës lëngun e tyre për të trajtuar këto probleme. Mënyra se si filloni ditën është ndërgjërat më të rëndësishme sa i përket, mënyra se si e jetoni jetën. Kocumimi u i të nzekhtë me limon është të trendinjohur i filimit të ditës. Si do qoftë kjo metod nuk si të gjitha të mira shëndecore që limoni ju ofron. Kur pini ju i të nzekhtë me limon brenda, ju nuk i shfridëzoni të gjitha vlerat super ushqyese që lëvorja i ofron. Nëse zjeni një limon të tërë, ju do të fitoni të gjitha këto vlera ushqyese. Në fakt, efektet e kësaj metode janë të jetë të mahniqme, sa që këtë gjë do të afiloni të bëni qdo ditë gjatë gjithi jetë të suaj. Përbërstit që u duan për pregatitin e kësaj recete janë gjasht limon, 2 gota me uj dhe mjajt. Filimisht përzjeni gjasht limonin dhe shpë më pas i ndani oto në dysh dhe shtoni uj. Uj në vloni për 3 minuta, pas ta e lini tëftohet për 10 dhe në 15 minuta. I limonin nga uj dhe lëngu në ruani në një tas. E pini të filtruar dhe e pini gjdo mëngjes duke i shtuar një lukë me mjalt dhe do të besoni se rezultate do t'jenu vërtet efikase në mbrojtet e imunitetit tuaj. Më shumë e rëndësishme që të nisë një ditën për të pasu një jetë të shëndechme edhe me këtë përbërje unike. Konsumimi uj të vakët me limon në mëngjes është tashme një rutinë e njohur për shumë persona, por kombinimi uj të vakët me limon nuk nëndzjerë më të mirat e limonit për fshire dhe pjesën e brënçme të levoreve të tik. Nëse e zjeni limonin pa e shtrydhur lëngun, do të mund të merë më të mirat të limoni. E pini këtë gjysëm gotet të pak të në në ditë në mënyrë që të përmirësoni shëndetje, pasi do të keni shumë benefite për organizmin, ku a i kontrolon metabolizme dhe ndihmon tretjen, pastron helmet nga trupi, balancon nivelin e pashin në organizmin të uaj, pastron lëkurën që të duke dhe bukur, rifreskon frimëmarjen të uaj, ndihmon me humbje në peshës, forcon imunitetin të uaj, jep energji, përmjështon disponimin të uaj dhe mbi të gjitha. Êshtë i aftë të largohi streset dhe te përta. Limoni është në të vërtet nga frutat më të dobishme për shëndetin to. Në sajtë të vitaminës C, acidi limoni dhe mineraleve që a përmban, ju mund të përmjësoni shëndetin të uaj në mënyra drastike dhe të ndryshme vetëm duke përdorur limoni. Ajo është i mirë edhe kundër puçrave në fytyrën tuaj. Limoni do të përmbajë veti antibakteriale që luftojnë bakteriet, infeksionet dhe problemet të puçrave në lëkurë dhe në fytyrën tuaj. Ai është ideal edhe për zbardhjen e dhëmbëve tuaj. Bëjeni dhëmbët tuaj një trajtim me përzierje limoni dhe me sot buke, duke aplikuar në dhëmbët tuaj, do të keni gjithashtu lehtësime të ndjeshme, pasi kjo përbërja do të e që shtresin e njërosur në si përfaqin e dhëmbit dhe do t'i bëj ato akoma më të efekt shumë dhe mbi të gjitha më të shëndet shumë dhe pa problemet të ndryshme. Gjithashtu, lëngu i limonit është një përbërës ideale dhe në trajtimin e zbokthit. Lëngu i limonit mund të mbysë bakteret që shkaktojnë në zbokth, kështu që aplikoni atë me vaj u dhe vaj kokosi në kokën të pasi do të balancoj edhe pa ashi në trupit dhe jo vetëm në largimin e zbokthi. Gjithashtu limoni është i mirë edhe për shëndetin tuaj të zorve, duke ju ndimuar që të keni zorë sa më të lira. Limonët rrisin kontraktimet e muskujve të zorve tuaja, duke siguruar lëvizjet të regulta edhe mirë funksion të aparatit tretës. Vetëm një gotë me ujë me limon do të mund të bëjë këtë gjë. Gjithashtu kjo përbërje ka vlerat të lartë a ushqyese ju do t'i gjeni në këto frutat të shishme kalium, kalcium, fosfor, acid limoni dhe magnes, të gjitha minerale vitale që apin trupit tuaj më shumë i e. A i do të pastroj organën tuaja. Limoni përmban acid limoni cili mund të shpërndaj depozitat e kalciumit, gurët në veshka, madje edhe gurët dhe tëmthi. A i detoksifikon mëlqinët tuaj dhe ju jep një ndjenjë më të mirë lehtësie. Pas i do të mbroj edhe sistemin tuaj, kardio qarku dhues dhe wes Limonët janë të pasur me vitaminën C një lëndur shqyese që është e lidhur me përmjërsime të shëndechme të zemrës. Vitaminët C mund të ullë nivelin e kolesterolit në gjak, të zvogëloj reziku në arterosklerozës, presionin e ullë të gjakut dhe të rrisë prodhimin e HDLs. Përmjërson shëndetin e trurit. Lëkura e limonit përmban një fitonutrient të veçantë i quajtur tangerinë, i dobishëm në trajtimin në kushteve të trurit si sëmundja e Parkinsonit, pasi mbron qelizat e trurit nga kalbia. Ai ndikon pozitivisht në sistemin tuaj imun. Limoni do të ndihmojë për të luftuar bakteriet, parazitët, kërpullat, viruset në trupin tuaj. Ai mund të shkatërrojë edhe krimat e zorrëve. Do të ofrojë një zbutje për buzët Aplikoni pak lëngë limoni në buzët e tua dhe do të ndihmoni për të parandaluar qarjen e buzëve dhe do të heqë shtresin e vdekur të lëkurës. Forcon thojnë, nëse thojnë të tua janë të verë dhe të brisht, është të koha që ta aplikoni këtë përgjirje me lëngë limoni dhe vaj u dhiri, pasja i do të përmirsoj edhe tonin e lëkurës. Nëse jeni të shqetsuar në lidhje me njollat e erta të lëkurës uaj, lëngu i limonit mund të zbardoj lëkurën të uaj, dhe t'i hapa saj një efekt mbrojtës. Me gjithë të përdorime që do të keni nga përdorimi lëngu të limonit, do t'i ofroni organizmit një mbrojtë i vërtet efektive dhe mbi t'i gjitha shumë të rëndësishme për jetën tuaj. Pas ta dëgjonit këtë video, do joftoj ati bënit like dhe da shpërndani dhe në profilin tuaj në mënyrë që dhe informohen dhe miqët e tuaj. Një gotë uaj i nxehtë me limon në mëngjes duket se është i dobishëm në shëndetin ton në shumë mënyra. Ai dëbon toksinat nga trupi ynë, ndihmon tretjen, lufton rrugat, lehtëson humbjen e peshës dhe krijon një mjedis alkalin për të balancuar pH-in e trupit. Të gjitha këto veti të lëngu të limonit e bëjnë atë jarë zakonisht të, të dobishëm në situatat të cila ndihmon edhe trajtimin e akneve. Lëngu i limonin ndihmon metabolizmin, me acide duke qetësuar trupin dhe duke parandaluar shfaqjen e akneve. I gjithashtu mund të lani fytyrën me lëng limoni, pasi ai ja largon urinën dhe ndihmon në humbjen e peshës. Enzimat dhe vitaminat e limonit rregullojnë sheqerin në gjak dhe fibrat luftojnë në rrugë. Lëngu i limonit gjithashtu rrit prodhimin biliar, i cili ndihmon në prishjen e ushqimit gjatë tretjes. Do të pastrojë gurët në veshkap kulmi i limonit rrit citratin në urinë dhe mbron nga formi i mi oksalateve. Forcon sistemin imun. Ai mbështet sistemin limfatik, i cili punon së bashku me sistemin imun për të kapur dhe zvogëluar patologji. Trajton gurët në tëmth. Kanë të tëmë. Kulontimet kanë treguar se lëngu i limonit gjatë vakteve ndihmon në zvogëlimin e dhimbjeve të shkaktuar nga gurët e tëmthi. Ndihmon me gripin dhe ftohjen. Limonët janë të pasur me vitaminën C, e cila është një antioksidan natural që forcon sistemi një mor dhe ka veti antivirale dhe antibakteriale. Gjithashtu në në kushtët e zbaticës nga stroezofagale, i bënë thojnë të më të forë dhe panjula, lufton helmimin nga ushqimi, dimonë në rastën e fibromialgjiz dhe lodhjes, zvogëlon inflamacionin, a i relakson muskuit e ti pas tërvitjes, redukton pranina aciditurik në nëje, Nërsa zvogëlon dhimbje dhe kushteve dhe tila si artrit, ndihmon në dhimbje dhe kriwara paspirjes e alkolit, është i dobishëm edhe në kushte të kolitit. Koliti është një qekulibrim një niveleve alkaline dhe acidike të zorve, lëngu e limonin ndihmon në balancimin e pashit dhe zvogëlon këta aciditet, prandaj përdojnja të në dobi të shëndedituaj. Limoni është imbushën me vitaminën C, cila ndimonë në neutralizimin e gjdo dhoj së mundi në trup, e ka elemente antibakteriale të shumë ta. Si që është kujdesin dhe i gojës, pasi që duke hedhur pak lëngë limoni në një copë pambuku dhe aplikoni në mishat dhe thëmve që rjedhin gjak, do të ndaloni gjak dhe e më tejshme. Limonët gjithashtu ndimojnë që t'i dhurojnë në gojës një ndjesi freskije, luftojnë në bakterje dhe ju mundësojnë dhe keni një erë më të freskët të gojës. Zvogëlojnë në të dyja mënyrat që limoni mund të përdoret kur dëshironi të ulni temperaturën. Njëra është që të pish ujë me limon, e tjetra zgjidhja më e mirë është të të blini dhe të marinoni balsamin e limonit dhe më pas ta aplikoni në trup, kryesisht në bak. Balsami e limonit ndihmon trupin që të djersitet dhe të nxjerrë temperaturën më djerës, cilë do temperaturë shkaktuar nga acidi dhe sëmundja. A i do të pastruj dhe gjakun për shkak të sasive të lartë të potasi që ka limoni, kjo frutë është i mire dhe për ullje në presionit të lartë. Pas i ta të gjonit këto video, do juftuja ati bënit like dhe të shpërndani dhe atë në profilin të uaj në mënyrë që dhe informohen dhe miqtë të tu.